Faleminderit zoti kryetar, nderuar kolegë deputet në sallë, edhe ju deputet tjerë në ato që jeni, ka të parë, ka të dytë. Nuk ka hipokrizi më të madhe për këtë sallë dhe për shqiptarët në 30 vite post-komunizëm të rrekemi sikur po bëjmë namin me ligj falso për Institutin e Studimeve të Krimeve të Komunizmit. Nuk ka hipokrizi më të madhe, kur ky vend, në 30 vite post-komunizm, të rënjes formalist komunizmit, komunistët kanë lulzuar majat më të lartat pushtetit, duke ka përcyrë Ilberin, nga dera e mizalist, në pseod opozitar, dhe nga i kamp, në kampin tjetër, vetëm për të përvecuar të mira materialet pushtetit. Nuk ka hipokrizi më të madhe, që kur nuk patën keltje burra dhe gratë e kësaj sale, të ndaheshin me ligjë nga e kaluara komuniste. Jo vetëm ne, zoti Gjoni, por dhe me herët disa kolegë tjerë kanë guxuar në këtë salë, të sjellin ligjë për ndarje reale të shoqërisë nga e kaluara 45 vjeçare komuniste. Por, komunistët që kanë qeverisur këtë vend në ndrejtimin e forcave qeverisë kryesore politike të 30 viteve, e kanë dreqin bark, ju drillen leqet e kamës për të kaluar në pisë tyre, sepse i kanë shitë shpirti shejtanit dhe kanë aportuar mrena familjes. Nuk ka hipokrizi më të madhe, që dy rezolutat qilët e Evropës, 96 dhe 2006 ishë kërkuar parlamentin shqiptar, të dënoj krimet e komunizmit, dhe komunistët në këtë salë, kur s'kanë guxuar të bëjnë një gjatë tillë, qoftë dhe formalisht, ne sollim i ligj këtu, që të nalonde dërdëllisje në emër të qytetarëve shqiptarë dhe krekosje në pushtet në emër të votës qytetarëve shqiptarë të mëkatarëve të 45-19-ës. Ju e rëzua. Edhe më përpara është rëzua në këtë sallë i ligjit të tillë, sepse spionët e sigurimit dhe mëkatarët e Partisë së Punës kanë karamelën në fyt dhe majnë njëri tjetrin, si dy anta e saj veglës që shqiptarët i thanë peshore. Sa herë ilkundet barra një krau, e mështet krau tjetër. Po pse nuk duhet të dinë shqiptarë se qëfar ka ndodhë në 39-24? Qëfar fshihni? Qëfar ka për të fshehur të shqiptarë, të qytetarë, të ata që kanë linë në 10-19 dhe sot janë 30 vjeqë? Pse duhet dinë akoma ata që ka heroj imaginarë, që ka epope, që ka trima imaginar që presin plumat me dorë, ka më turp, pëse si o të regoni eksakt, numrin e atyre të njerëve të ranë në luft, 1.121, dhe kam respekt maksimal për ta. Pëse thoni janë 28.000, kur keni pas 20.000 partizan, 8.000 nga i gjetët. Pëse degeneroni i komp, kur thoni 20% e ushtrisë nga 75 që ka vra, me 350 armiq. Në së pasimi kënë trima, e kam thënë dhe herë tjetër në kësallë. Thonë në realitetin. Qëfar ju trem nga e kalura, 89-25, që kërkojnë të aboni me ligjë, të frenoni me ligjë, e të thoni historie do të filloj të lezohet nga dita që hynë Tiranë komunistët nga Elbasani. Erdhën nga Sauku, nga Krapa, edhe u vendosën në për rezidencët e atyre që i kishin shtëpia duke i degdisin zërë për jashtë. Nga 25-19, pse si hapë një letra? Kemi dy institucione, formale e hipokrite, një autoritet dosjes që kërkush nuk guxon, shkoj, pa leke ka, të pys ata autoritet për të kaluar në ti nëse se manë men. Unë nuk besoj që ka i budalesa se manë men që farë kanë ba. Eshtë 1.415 burra dhe graje në ullë në këtë salë nga prishja formale e komunizmi 31 marsi i 91. Kur s'kanë guxuar të drejtohet? Disa fshihen si struci nga komisionit njerit me zini. Disa triumfojnë me letra falsot komisionit njerit Bezhani. Të tjerë thonë që unë e kam kaluar filtrin, se kam qenë kalë. Unë nuk kam më kate nga e kaluara. Po nëse s'keni atëherë, hajtë ta morin dhe shqiptarë që ka ndodhë në këtë vend. Edhe nga 25-90, por dhe 39-ën dhe në 25-ën.
Një histori e errët për një vend 108 vjet shtet. Një histori e errët për një vend formalisht pluralist dhe demokratik në të 30 vite. Çfarë mkate shkeni dhe çfarë u mban peng? Unë nuk e di. Ju të patën formalisht pjesa dërmuese e të gjithë të pranishme të kësaj sale, deputet prej 31 marsit 91-shit, po këto të sotmit, unë nuk di që të keni shkreft dy fek në luftë, edhe pse në 5 maj, 16-tor, shoh veteran 55 vjeç që kanë lënë 60-ën apo 70-ën kur lufta kishte 25 vjet, që kishte marru, edhe ne jemi veteran. A kujtojnë se qenja veteran është me trashëgimi, me që ka pas babën luftë, apo spion degja kryetar kooperative, mendon që edhe ky vetë është veteran. Unë do të kërkoja që ligjit të shifej, më thellë, të mos kishte ndrojti asin lloj komunisti që është në këtë sallë, e që ka qenë në këtë sallë. Kënë qeverisë Shqipërinë 30 vite. Në 10-or e një anar shkurt mars në atë ishit, 80% i spektrit politik që qeverisës të këti veni, është krijuar nga ishët e asaj partije. I pjesë në zyrtëra Mizalis, e tjertë thirrë skutave nga sigurimi i shtetit. Pse duhet që akoma fëmijët tanë mësojnë një histori falco, mashtruse dhe gënjeshtare? Një histori të rrem, për çfarë, kujt i shërben? Kujt i shërben? Të bëhet një studim edhe për periudhën 39-45. Çfarë ka ndodhur? Ta dinë shqiptar, sa është luftu, me cilin është luftu, kush ka luftu, cilin anë ka majtë Hasani, e cilin anë ka majtë Hyseni. Kjo nështë të dipristë e rrugë, edhe ringritjes me dekorat të falsot presidentit Republikës kohëve të funit të gjithë jetarve të partijës komuniste nga 20-ishi dhe në 25-ën. Do të pristë e rrugë edhe për të personifikuar autoritetet më të lartë të shtetit sotëm me Vojekushin, me Qemal Stafën, ku diu, me Margarita Tutulanin, me Kristajin e Meral. Kristaj Tutulanin e kam fjallë. Ndaj, do të ftoja edhe propozusit, nuk është një ligj që bëhet nami dhe në e silë një salë për sankcionuar datën dhe që këj institut me aqë pak njerë sa ka, me aqë pak budget sa ka, në rronë varsi, nga qeveria kalonë varsi të kuvendit. E të kujtë, të ati kuvendit që dy herresh nga Këshilli i Evropës, edhe nga Parlamenti Europian, i është kërkuar që të ndahet me ligj dhe të ndahet të pak të moralisht nga e kaluara erë dhe i regjimi vrastar 25-veqarë. Unë nuk e di, absolutisht, nuk mund pa e gjykoj të gjithë deputetet e mazhërancës. Por, nuk di qëfar ju manë lidhë dhe pse nuk shkoni për të parë nëse keni qenë dvarë apo jo nga jo strukturë famkeqe që ishte gjotinë për shqiptarët në 20 vite. Unë kam këtu i letër, e kam marë pa pagesë, kam aplikuar në korrik pa marë mandatin të 2017-ës. Do t'ja kërkoja çdo deputetit kësaj sale që i përket datëlinjes 1974 edhe poshtë. Pa ata që kanë qenë 16 vjeç në 19-ën e kam pas të gjithë predispozitën për t'ja shit shpirtin drejtit. E di që është majtë penga 2, 3, 4 kapo komunistës që kanë drejtuar spektrin politik qeverisës t'i veni. Sepse kanë qenë pistë në kaluar në tyre dhe kanë dërdëllisht të post-komunizm në këtë salë, herë si kur luftojnë komunizmin, e herë si kur dekorojnë komunistat, e vdeka me shpejlan rahat, asë në varë. Nuk ka më hipokrizi që sa herë vjenë fushata dhe dekorimet në valë fushata janë, ata të cilët nuk kanë lanë komunistë pa futur brena, sofrës tyre, shpijës tyre, kryesive që drejtojnë partitë të tyre, të dërdëllisi si antikomunistë dhe shqiptarët e majnë menë mirë luftën imaginare, falco dhe hipokritet komunistave kundër komunizmit. Nëse duhem të japim shqiptarëve një realitet për historinë e këti vendi, që se kemi bane, dhe me drejtë, zoti Gjani dhe të morim për sipër, jo historian të shkrujnë historinë, jo të shkrujnë zoti Gjani, jo, morim për sipër jo historian të ambrojnë falsifikimin e historisë së 50 viteve, sepse ju djekë shumë, po t'ju kriset plaga e zvërtetës, mendojnë që kullojnë gjakë.
Ndaj, do t'ishte nërtë një kuvendi që ti vihej fund pas 30 viteve, një hipokrizi bajatët pështirët kësaj sale, dhe ti i lufte të dakordësuar mes komunistëve të partive që kanë qeverisë këtë vend dhe që hingëllinin të mrapa, që të kryohej një institut që realisht të studion të historinë e Shqipërisë 39-90. Të dilnin të vërtetat shesh dhe shqiptarët të mësonin historinë reale të këti veni edhe në 5 vite luftë, edhe në 25 vite komunizëm. Nuk besoj që është qameti ma se ikim 15 spion sigurimi nga elitave një marëse politike e këti veni. Asë sepse ikin 3, 4, 5 apo 6 drejtues partive politike e këti veni. Mirë ju bëhet shqiptarve, ju hiket i gurë nga qafa dhe ata fëmijë që nuk kanë lidhje, por kanë lindë në 10-orë, 19-të zemrapa, ta din realisht se kush i ka qeverisë edhe në 25-19-ën, por ta din realisht se qëfar klonësh dhe palaqësh teatral ka pasur në këtë salë që gjoja kanë qeverisë shqiptarë në post-komunizëm. Ju faleminderit. Faleminderit, Zoti Morizi, fjallën e...